Gjatë vitit 2023, sipas të dhënave të Autoritetit Kombëtar për Sigurinë Kibernetike, Shqipëria është rrezikuar nga 46 sulme kibernetike, 12 prej të cilave ishin me efekte të larta financiare. 70% të këtyre sulmeve u bën për shkak të gabimeve njerëzore si rezultati neglizhencës apo mungesës së njohurive. Në kuadër të këtyre statistikave shqetësuese, Autoriteti Kombëtar për Sigurinë Kibernetike në bashkëpunim me CRDF Global dhe mbështetjen e Departamentit Amerikan të Shtetit organizuan një trajnim të rëndësishëm me temë higjiena kibernetike dhe praktikat më të mira të sigurisë. Sot ne zhvillojmë një event të jashtëzakonshëm, shumë të madh, më i madh i bërë ndonjëherë, i cili i referohet higjienës kibernetike për të mbrojtur nga sulmet kibernetike, të cilat, siç jemi ndjeni, janë shtuar së fundmi dhe janë bërë një rrezik potencial edhe për infrastrukturën dhe ekonominë e vendit tonë. 70% e incidenteve kibernetike vinë si pasojë e gabimeve njerëzore, të cilët bëhen kryesisht pa e ditur, pa e kuptuar që janë duke vepruar gabim. 49 sulme janë evidentuar si sulme të cilët kanë pasur efekte, nga cilët 12 kanë pasur efekte goxha të konsiderueshme. Ky trajnim synon të forcojë njohuritë dhe praktikat më të mira të sigurisë kibernetike, duke ofruar një platformë të rëndësishme për diskutim dhe shkëmbim përvojash.